Pentagram Fëminor. Pentagram Fëminor. Ja ku jeni sërish bashk me Pentagram Fëminor, aty ku notat na sjellin kaq shumë gëzim dhe alegri. Dhe kush është pranë ne sot? Segi. Përshëndetje. Pegi. Përshëndetje. U duk si merim, Segi, Pegi. Ina. Përshëndetje. Olta. Përshëndetje. Edhe dy çunat, Mikeas. Përshëndetje. Edhe Irdi. Përshëndetje. Si gjithmonë kemi tre këngë apo jo? Po. Dhe shohim se kush do të jetë hapas hapi, kënga më e përzgjedhur nga ju në lidhje me muzikën më të pëlqyer, por edhe fjalët apo tekstin që e shoqëron këtë këngë. Pam. Dhe kush janë tre këngët që kemi përzgjedhur ne sot? Janë këngët tona fëminore, Gjeni kush gabimi dhe Hirusha. Nuk më len të flas, është e kot. Atëre, kënga e cila do marri më tepër pik, tashmë ju e dini, është kënga që ju do ta mësoni në fund të emisionit. Po, do të shkruajmë tekstin dhe do ta këndojmë së bashku. Po, të shohim pra se kush do të jetë kjo këngë, pra kënga më e pëlqyer, më e dashur për ju, duke u nisur jo vetëm nga muzika me ritëm apo muzika e bukur, që ndoshta është dhe më e preferuara prej jush, por edhe fjalët, teksti që e shoqëron atë. Atëherë filloj me këngën e parë, regjia na i mundson dhe është këngë tona fëminore. E ndjek.
pëlqeu kënga? Po. Shumë. Dëgjova që po e këndonit me Hajsajdin. Me Hajsajdinit. Çfarë ju turoqi më tepër te kjo këngë? Çfarë ju pëlqeu më shumë? Po, Mikeas. Që më tërheqi më shumë kjo e janë të gjitha fëmijët që të krijojmë një melodi me shumë tiguj muzikor të këndojmë. Shumë mirë. Segi. Atëherë mua te këngë më pëlqeu melodia që kishte ritmi. Ritmi. Mua më pëlqen shumë që kënga të jetë me ritëm të shpejtë ose mesatar, nuk më pëlqejnë shumë këto këngët që janë të ngadalta, si të themi. Aha. Mirë. Ja, që këto këngët që janë klasike. Je, dhe më pëlqeu shumë edhe ajo pjesa kur e thoshte me aspekt të këngës tona fëminore me orkestrën muzikore. Më pëlqeu shumë sepse këtë e thoshte më shpejt. Dhe kishte kuptim teksti. Ishte një tek zoma thënës. Mirë. Juve ju pëlqejnë këngët tuaja? Këngët tuaja të kompozuara Enkas për ju, pra këngët fëminore. Po, po. Pse u heshtët pak? Jo, se menduam mos i kompozojmë vetë ne. Jo. Nga që të këngët tuaja. Këngët e kompozuara Enkas për ju. Mirë, këtu në emisionin e fëmijëve, teksa vini dy herë në javë në radio, ju i dëgjoni tre herë në javë, thotë Cegi, po. Ju i dëgjoni këngët edhe në një farë mënyre familiarizoheni me to, edhe ne kemi filluar këtë cikël të Pentagram Fëminor që ju edhe të mësoni këngët për të kompozuara Enkas. Ma di Pentagram Fëminor, Pentagram do me thënë ato ajo fletoria që ka Pentagram, që ka 5 viza dhe 4 fusha, që ne shkruajmë aty notat e muzikës në lëndën e muzikës. Mi, në lëndën tuaj në orën e muzikës, ju mësoni këngët për të kompozuara nga ju, pra këngë fëminore, të themi, Pegi? Po. Po? Ne dëgjojmë këngë të kompozuara për fëmijët. Po, edhe i mësoni apo jo? Po, jo vetëm i dëgjoni. Mirë, dhe kur i këndoni më tepër ju? Kur i këndoni këto këngë? Po, Segi. Atëherë, neve kur marrim ndonjë këngë në muzikë, neve e marrim atë mikrofonin dhe e dëgjojmë si fillim në CD, e këndojmë të gjithë bashkë, pastaj veç e veç ngrihemi dhe marrim notë për atë. Dhe kënga që më ka lënë, si të themi, breza që më ka pëlqyer më shumë, ka qenë kënga Xhaxhi, këngën Mamëso, vlerësova me notën 10. Shumë mirë. Dhe nuk e di kur e këndova, se si më duk që më duk sikur isha në një në koncert shumë të madh, sikur të isha këngëtare shumë e famshme. Shumë mirë. Sepse ishte një këngë shumë e bukur. Dhe këngët fëminore pra tingëllojnë shumë bukur në zërin tuaj, sepse pra, ato janë të krijuara më bukur se sa se sa këngët ato të rriturat. Sepse fëmijët prandaj thonë që fëmijët janë jetë. Edhe po, Mikeas. Neve përveç se në orën e muzikës, Mikeas, në çfarë festa shikondoni më tepër? Neve festa e 28 nëntori, një qershori. Po, pashkuar te një qershori kemi festa të tjera plot. Krishtlindjet, 78 marsi. Po. Ne sa e themi këngë për mësuese. Një qershori. Pra ju keni shumë festa, keni shumë evente gjatë vitit, të cilat mund t'i këndoni këngët tuaja apo jo. Neve çdo të hënë, sepse vetëm të hënë kemi muzikë, mësojmë çdo ditë një këngë të re. Edhe kënga që tani që më ka lënë më përshtypje është një këngë që quhet Autobusi. Shumë mirë. Çdo të hënë edhe çdo të hënte që jeni këtu në radio apo jo. Edhe këtu mësoni një këngë të re. Mirë, e vlerësojmë shpejt të këngë, sepse kemi dhe dy këngët e tjera dhe kemi Jonën, Jona? Ina. Ina. Me sa pikë e vlerëson këtë këngë? 2. 2 pikë. Të pëlqeu ty si këngë? Pëlqeu shumë. Mikeas? 2. 2. Vazhdojmë Pegi? 1. 1. Olta? 1. 1. Irdi? 2. 2. Segi? Edhe unë 2 po ja. 2. Mirë. Relativisht mirë të themi. Po. Nuk mori asnjë vlerësim tre kjo këngë, pavarësisht se ju e kënduat këtu në studio dhe ju pëlqeu, por si duket po i ruani vlerësimet për këngët e tjera. Vazhdojmë këngën e dytë dhe është kënga e dytë. Gjeni ku është gabimi. Gjeni ku është gabimi. Të shohim ku është gabimi. Do ta gjeni ju apo jo? Po. Po. Thank you.
Dhe ishim me këngën e dy që është Gjeni ku është gabimi. Ju e gjetët ku është gabimi? Po. Po. Po? Segi. Unë mendoj se është interneti, pasi disa fëmijë janë shumë të lidhur pas internetit, madje ndonjëherë as në shkollë nuk shkojnë për shkak të internetit, lëmësimet pas, edhe se thosë dhe testi, tek teksti, as orarët si zbeton në Facebook e humbin kohën. Në fakt, beso ju nuk keni Facebook? Jo. Sepse Facebook-u nuk lihet në moshën 18 vjeç. Mirë. Dhe unë ne kemi një tablet që e marrim të dy me Mikesin, por e kemi me kotë të kufizuar një orë gjys, jo se cili bashk, dhe të telefoni im që e kam personal nuk kërseri shumë, thjesht për këndoj të kërkuar në informacion, ku ose kam kotë të lirë, ose një orë thjesht të dëgjoj muzikë, ose të shikoj video për të qeshur. Besoj në shkollë nuk ju len tablet, nuk ju len, kështu që në aspektin që të gjejmë gabimin ku është, është tek ora e pak kufizuar që ju mund të rini në kompjuter apo jo. Po. Sa kohë argjoni në kompjuter, Olta? Për gjetjen e informacioneve apo Pegi më shumë gjen informacione për shkollën? Të dyja. Të dyja e gjeni. Për sa kohë në momentin që ju gjeni informacione për shkollën, okay, ju duhet të qëndroni në kompjuter. Po kurini, për qef. Për Lora edhe për video, për Lora 5 minuta. 5 minuta mbaron loja e Oltës. Po ju të tjerë të lirë. Jo, Olta luan lojrat shkurtra prandaj. Prandaj thot 5 minuta. Ina qëndron gjatë në kompjuter? Jo. Se kemi edhe një herë kur më thot mësuesja e shkollës që informacionin e lidhje me diçka unë e përdor kompjuterin. Ama ri shumë pak kohë në kompjuter për të luajtur ose për të parë kukulla. Shumë mirë. Mikeas. Ndërsa çfarë shikon më tepër në kompjuter ti? Në kompjuter nuk shoh fare. Mami për shembull, dije të themi, un mora informacion në kompjuter për jetën e Nain Frasherit. E shkruaj ti. Por nuk është se ndije shumë, pasi mor informacionin e fiku direkt, sepse në atë kohë kishte mësime dhe Mikeas është shumë korrekt me mësime. Dhe në tablet kur se un me mamin jemi në një shkollë. Edhe kur mbaroi mësimin shkoj te bashkëshori te kopshti i mamit, edhe aty që ndon në tablet. Aty e lë mamin tablet për internet, por është një orë gjys, ora e kufizuar, dhe nëse mban aty nuk e lë ta mbaj në shtëpi, por në shtëpi e marr un sepse nuk e mbaj. Nuk e marrë mësimet. Do të thonë keni të kufizuar orën për të ndërtuar në tablet, sepse një orë gjys nuk ka shanse. Irdi ti sa qëndron në kompjuter apo në tablet për të luajtur? Në kompjuter nuk qëndron. Në kompjuter unë rri gjysmore. Po, unë qëndroj më shumë në tablet. Gjysmore më ta kem orarin një orë. Të nga që nuk ndodh të haroni pas lojrave dhe të lini mësime. Nuk ndodh. Unë i kam shumë qef mësime, nuk e di pse. Po shumë mirë. Mësimet pas e fillojnë me kompjuter. Shumë mirë. Ju jeni nxënës të mirë, keni merak mësimet, kështu që mësimet mbaroj në klasë. Po mësimet. Pegi sa qëndron ti në kompjuter? Të frëngjesh të si mbarosh. Do kemi një bisedë tjetër në lidhje me detyrat që mbarojnë në klasë dhe nuk shikohen në shtëpi. Nuk bën detyrat në klasë. Po, bën, pushimin e madh lejohen të bën, sepse mund të bësh sa të duash. Edhe ju bëni detyrat ndërkohë që pushimin e madh mund të jetë luani, të luani në varr. Në fakt, pastaj fillojnë detyrat. Mirë, Pegi, sa qëndron ti në kompjuter? Një orë maksimumi. Një orë. Besoj aty hyn informacionet që merr për mësimet edhe lojrat. Po, lojrat të shturën dhe të dielën. Edhe unë lumë peki, edhe unë ka paruar mësimet dhe detyrat e shtëpisë. Ndërsa për informacion të duhet një orë të gjesh informacion? Jo, informacionin të më pak. Atëre, sa piki japim se këngën e dhe jemi? Ina? Një. Mikeas? Një. Pegi? Dy. Vazhdojmë Olta? Dy. Segi? Segi? Dy. Irdi? Një. Një. Dhe jemi me këngën e tretë tani. Kënga Jemi Rusha. Sa shumë e doni këtë këngë. Kënga
ka pak qëra mbrëmja për sëri, osa e lodhur jam tani. Nisem për humbem si vegim, ëndra më qonë në fluturim. Si hirushe më shëndëron, një mrekulli gjishkëllqim. Një kuror mbi flok të artë si me magji. Tike, tike, tas dhe mra shtrongo, unë jam princesh, bukur vazoj. Tike, tike, tas, ora kalon, këtë vazim do të haroj. Tike, tike, tas, dhe mra shtrongo, unë jam princesh, bukur vazoj. Tike, tike, tas, ora kalon, këtë vazim. Dita sa qudi, zana më shfaqit për sëri. Ija Albanas johudi, erdi më njësi prap tani. Mos më merë nga ëndra, jam në një magji, por nuk di. Por këpucën kush ma qenë mua tani. Tike, tike, ta mra shtrongo, unë jam princesh, bukur vazoj. Tike, tike, tas, ora kalon, këtë vazim do të haroj. Tike, tike, tas, mra shtrongo, unë jam princesh, bukur vazoj. Tike, tike, tas, ora kalon, këtë vazim. Sa shok kjo këngë më pëlqeu shumë. Ju i përthithët ato fjalët e këngës e keni kënduar. Po Sara pëlqeu. Pse ju pëlqeu kaq shumë ja? Sepse Hirush është një personazh shumë i dashur për ne. Jo, mua më pëlqeu kënga sepse ishte ky refren ishte i zjarrt. Ku fillon te kënga ishte ulet pastaj. Pastaj me tonalitet. Kishte shumë ritëm. Ju e keni parë veten tuaj një princesh, ë? Dhe zama që shfaqet aty pa pritur, po, segi. Atëherë unë kam bërë nuk e di nëse është rastësi, por unë e kam bërë shfaqjen e Hirushes. Por në fakt nuk e se themi, nuk është se domethënë unë kam qenë Anastasia, po përsëri edhe në prova kur e kam realizuar këtë shfaqje e kam bërë Hirushen. Por është një prova shumë e bukur, shumë po, e dashur. Desha ta provoja një herë veten. Në të gjithë botën, po. Po, desha ta provoja një herë veten si Anastasia, domethënë që të isha një vajzë pasjellshme. Por Hirushja është një personazh shumë i dashur për mua dhe nuk do ta harroj kur atë shfaqje që kam bërë. Dhe kur bëra 5 vjetorin, kam qenë veshur si Hirushja. Po. Mirë, do t'i japim shpejt e shpejt pikët sepse na duhet të mësojmë tekstin që ju ta këndoni, ta rikëndoni se e keni kënduar këtu në studio me zë të lartë. Dhe madje edhe keni kërcyer me refrenin e këngës. Por japim pikët që të shohim kjo do jetë kënga më e pëlqyer për ju apo? Po, po, kjo, kjo. 3. Vazdojmë Ina. 3. Mikeas. 3. Pegi. 3. Është e kot. Olta. 3. Irdi. 3. 3. Shpejt e shpejt tani. Yes! Kjo ishte kënga më e pëlqyer nga ju sepse kjo i mori të gjitha pikët maksimale. Stilë lapsin dhe letrën për para që ju të mund të shkruani tekstin apo jo. Filloj me njerë, gati jeni. Pa. Atere,
Kënga është Hirushja. Po. Ka pak gjëra mbrëmja përsëri. Po. Më në fund u bë të urtë. Osa e lumtur jam tani. Kur e mbaroni së shkruari, ju më thoni që unë të vazhdoj. Po, mbarova. Mikea si mbaron gjithmonë i pari. Nisem për humbem si vegim. Po. Ëndra më çon në fluturim. Po. Po. Shpresoj që edhe fëmijët që janë duke na ndjekur apo dëgjuesit e vegjël të marrin tekstin e kësaj këngë që është kaq e bukur. Si Hirushe më shëndron. Po. Një mrekulli. Po. Gjithë shkëlqim. Po. Një kuror me flok të artë si në magji. Këtu në studio unë kam 4 princesha dhe 2 princër. Po, më mbarova. A dhe ne vazhdojmë, jemi me refrenin apo jo? Po, zot, kjo është pjesa më e bukur e këngës. Tik e tik, tak, zemra shtrëngon. Po, unë jam princesh, bukur valzoj. Ua, sa mirë e mbani mend. Po, tik e tik, tak, ora kalon. Po, këtë valzin do ta haroj. Nuk e haroni refrenin jo. Vazhdoj. Kjo është dy herë. Po. Vazhdojmë strofa e dytë. Shoh tym dhe xixa sa çudi. Po. Po. Mikeas, do ta shikoj një herë? Po, vërtet e ka shkruar. Shoh tym dhe xixa sa çudi, Zana më shfaqet përsëri. Po. Po. E Albana zgjohu ti. Po, erdi mëngjesi, prap tani. O zot, pse të mos vinë dhe kur mëngjesi? Po, vazhdo. Ti jetonim në ëndra. Jeta juaj si një ëndër, si një prallë bukurosh. Vazhdo. Mos më merë në ëndra, jam në një magji. Por, nuk e di. Por nuk e di, pse nuk e di. Mos më merë në ëndra, jam në një magji, por nuk e di. Po kupucën, kush ma gjen mua tani? Ata dy princer atë. Ata po ma gjen. Shumë mirë. Atë regjia mundëson, mundëson Sigletën. Po. Edhe më pas do të këndojmë. Dua të këndoj. Dua të këndoj. Dua të këndoj. Pra, tani erdhi momenti që ju të këndoni dhe kënga juaj me dashur për sot, me e pëlqyer, ishte Hirushja. Këndojmë atëherë së bashku. Ka pa gjëra mbrëmja përsëri, osa e lodhur jam tani. Ëndra më qonë në fluturim, si Hirushe më shëron. Një mrekulli gjish këqim, një kuror mbi flok të artë, si me magji. Tike, tike, tak, zemra shtrëngon, unë jam princesh, bukur vazoj. Tike, tike, tak, ora kalon, këtë vazin por nuk din, por këpucën kush ma gjithë.
sidomos në refren hier. Keni kënduar me shumë dëshirë. Sidomos Mikiasi, Mikiasi është shumë e përkushtuar. Atëre, sot ishim me tre këngë, pra me këngët tona fëminore. Gjeni kush gabimin dhe Hirusha. Kjo ishte dhe kënga më e pëlqyer nga ju. Ndërkohë falenderoj që ishte me mua Mikeasi, që nuk po e përmban dot veten sot. Jerti, Pegi, Olta, Segi, edhe Ina. Do të falenderoj me Indrin që mundsoi realizimin teknik të emisionit. Dhe do t'ju themi të gjithve, miru të gjofshim. Pentagram fëminor. Pentagram fëminor.